bukur. Amjet kanë vërë këto ditë, kemi qenë në provat i shkëputesh edhe me vrapë në universitetin. Fitoj Tirona Gono! Po me kë, me kë, unë jam me Partizanin. S'ngili ja bon qipa u bo me Partizanin. Po t'je surat kush ta kom u bo me Partizanin. Po dy petla jongre Gono, e Tirona! O Tirana, skuadra jo dhe dashur, zemra më këno. Bukur shumë. Po, po thuj e goni që... Përkëma se më gëllimë ndë api, pas kanë kërëm dy petua Partizani. Pa, më ta një viti. Po si, lëve që faqen, që është këmë bëbet. Ka me Partizani këtu, të një në dorë, kush me Partizanin? Ja, kaca, kaca. O, tjo tula, se dhe me Partizanin, ja. Ba, ba, nese, nese, do fitojmë fazën tjetër.